Mirëmëngjes, mirë se u rikthyet. Mirë se u rikthyet dhe ne tani do t'rregojmë një histori dashurie. Nga ato histori dashurisë që nëse ju mendoni dhe keni çuar ndonjëherë në përmend që historit ose njohjet në rrjetet sociale nuk funksionojnë ose jeni skeptik, nëse keni pasur këto flirtet e para në rrjetet sociale, sot do t'jap një shembull vërtet shumë të mirë. Ata dikur janë njohur në Facebook, por sot janë prindër të dy fëmijëve të mrekullueshëm. Dhe në studio me ne është Tomi Kallanxhiu, ekspert i IT-së, dhe Elona Bakiu, arkitekte. Mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Ne si t'ju kemi në emision. Tomi, ty të parë tani komplet format ndryshe dhe talenti pas buluar për televizionet është Elona me atë rritet e saj sociale dhe unë do preferoj shumë që të edhe blogere, influencer në një farë mënyrë ato se çfarë ti lançon, por tani sim pak në Gjenez, si e në njohur ju të dy? Kush do ta nisi? Hajde. Ja po e nisi. Ai që i çoi ftesë i parë le ta nisi. Jo, atëri bie Toni, sigurisht. Jo, domethënë unë çova pastaj e fshiva, kështu që. Çfarë? Po, duke qenë se sapo kisha hapur Facebookun 2008. Dhe nuk është se dia ta përdorja mirë, dhe më çonin friend request, ndërto ishte edhe Tomi, ndërkohë që unë as nuk e kisha par fara, kisha shumë diçka e tillë, domethënë. Dhe si duket, ky e fshin dhe më arri dërgon prap, aty unë e pash edhe thash, hajtë se për pranoj njërë që kanë të po, po. Është taktik jo që ta shofi këtu, kure po. Përsërit. Kështu që aty pastaj, në fakt, ka zgjatur goxha, sepse unë atë kohë isha në shkollë të lartë, në arkitektur, në vitë të dytë, dhe e hapja Facebook-un më shumë për të komunikuar me shokët e klasës, shoqet e klasës, për të shkëmbyer informacione. Kanë edhe grupet e famshme. Grupet e famshme, po, edhe nuk është rija shumë kohë dhe Tomi më shkruante shumë pak, vetëm një hey. Do të thënë për një vit rresh ka shkruar vetëm hey. Kjo më bëri përshtypje po. Realisht kur e thamë më përpara, këmbgulja pa diskutim. Jo, hey, nuk është se dieshe pa përgjigje, kënda dhe kjo përgjigje. Atë, kjo përgjigje, po unë aty e lija. Dhe të përgjigje. Tani më thuaj pse ti nuk e vazhdoje, po e lije, do të bëjë edhe ti interesante, si ishte kjo tani? Jo, ishte është kështu, strategji komunikimi. Domethënë të shkruante, i ti shkruaj hej. Ajo të thoshte prap hej, daq. Jo, vazhdonte, është kjo shu, është trial. Po, si kalove, qa bën me shkollë. Po, gjithmonë, përgjigje e fundit ishe përgjigje e kësaj, që ishe pa përgjigje nga në ime. Ja, rria si, në? Po, rria si, edhe si duket, kjo gjë ishe shumë interesante dhe për mua. Për shtavarin, aty është. Ja, pra, kur është pak kjo kleçka, me thotë të drejten. Me që jemi këtu të kjo pjesa, realisht, çfarë ju pëlqeu tek njëri tjetri? Fotoja e profilit, fillimisht. Se është sigurisht. Kur e takon, jo, realisht kur e takon njeriu, kur përballesh me të, është tjetër gjë, është tjetër lloj emocioni, shikon një element tjetër, por kur je kështu virtualisht, pra nuk e njeh fizikisht, vetë ju të pyet, ç'të bëri që ti të vazhdoje, që ti të dojë të pisje. Kjo pjesa online zgjati shumë pak. Më thënë, pastaj unë mora vesh duke bërë attend në për events, në për to events të Lona, që ishe në një event tek Galeria Arteve, të ishe një ekspozit. Jo, të Hotel Dai t'i ka qenë. Ishe një ekspozit, një bienale. E unë e dje që ishe në një bienale dhe unë shkova. E dija kur ishte ora e fillimit, ora e mbarimit, edhe krijuar rastësinë. Nuk ishit lënë takim, gjatë në rastësinë. Jo, ishte rastë. Pas ishte krimi rastësisë. Vetë këtë pyetje kam falë. Jo, shumë pak kohë, shumë pak kohë. Shumë pak kohë. Disa muaj. Disa muaj? Disa muaj. Tani, 2-3 muaj, diçka. Femrat i mban gjithmonë më dashur. Elona ti e kishe vendosur qëllimisht vendodhjen ku ishe? Jo, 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 absolutisht fare, absolutisht. Dasim për një periudhë që me shoqet e klasës edhe nuk absolutisht, jo. Thjesht erdhi aty dhe kur e pash apo po thash po tani ç'të bëj. Si cilëm un tani. Por që pastaj filluan prapë të flisnin për pikturë, domethënë për pikturat që ishin aty. Tu afrua aty, të tha ndonjë fjalë, nuk mbeti me hajë aty. Po, si je tha, si kalon kështu edhe me merri vesh nga pikturat. Ja, jo, unë jam një apasionuar pas këture artit vizim. Edhe si ku mos t'ishe, do ishe, do bëhe, do kësha kërkuar diçka në Google dhe para. Por që aty ku më takua me kuptova që kishte diçka, dhe me thëmë. Aty kuptova që kisha ndjeja diçka, dhe me thëmë. Aty nuk e kuptoja online. Ndërkohë që offline e kuptova që
mund të vazhdojnë edhe më tutje. Po, për të dalë pak edhe në fillim, sa skeptik ishit ju se cili për njëri tjetrin, duke qënë se një njojën rrëte social në Facebook, edhe flasin për vitin 2009, apo jo, që ishte pak herët për rrëte socialit që masive. Jo, si shumë skeptik, po nuk rrëte asë njerë online, ishte edhe offline. Po, pra, po. Nëse do flasin për pjesën e online-it, unë si gocë do, do thënë, ishte ajo ideja që qa postonte, ishin fotorealat të që postoheshin, qa aktivitetesh bënte, qa shkolle frekuentonte, pra ishin disa gjyra që unë do të kisha një lloj sigurie, sepse në momenti që do ishte diçka pa foto, apo kështu normalisht edhe unë nuk mund ta vazhdoja si biset. Si të dukur e pe live, nga fotoja në original, person? Original. Po ti, kishe në një nuk ishin dalë filtrat akoma, jo, nuk po jo se njërës të ndryshojnë të një. Jo, thjesht, ndoshta mund të kemë pasur pak ndryshim, sepse unë jetë reale, nuk është e lyesha shumë, edhe gjithsesi te Bienali është e lyer, gjithsesi kështu. Prap njësoj ishe. Po. Ndërkohë që jemi duke parë gjatë gjithë bisedës edhe foto tuaj si çift, janë foto shumë të bukura në fakt. Po, sepse gjatë periudhës fejesës e kemi shijuar pa fund, kemi uftuar shumë, po shumë, dhe ajo ka qenë periudha më e bukur jetës tonë. Fejesa është gjithmonë më e bukur, pastaj kur martohesh. Po mira, a ju ka ndjekur kjo se flas edhe nga eksperiencat personale? Ju ka ndjekur kjo që po mirë, më tani Facebook e njoh, që është një e Facebook, sa do zgjas, si sa do funksionoj kjo? Kjo lloj paragjykimi, po, ose nga mendoni janë këtë gjë, më thënë drejtë. Po jeni hasur me komentet të shoqërisë, të njerëzve të tjerë. Unë jam hasur, them drejtën, por nuk është se, ne nuk është se u lidhëm direkt, ajo zgjati një vit, pastaj qëndruam 4 vjet lidhur, pastaj 3 vjet fejuar, kështu që ndodhi shumë gradualisht. Nuk është se do ta quaj një njohje thjesht në Facebook, sepse ne morëm kohën e mjaftueshme për njohur njëri tjetrin. Kështu që Facebooku ishte thjesht indicie. Indicie, po, shkesi. Si shkesi. Në ato vite kam përshtypjen se ishte shumë trend kjo njoja në Facebook. Dhe jo çdo lidhje përfundonte në gjë serioze, sepse filluan çunat nuk e shuan një, por shuan listë 10 gocave. Dhe kur unë publikova në rrjetet sociale sikur isha njohur me Tomin, pash që kishte shumë ndjekse që ishin njohur me bashkëshortet e tyre në Facebook. Se thashë që ishin një listë, ishin njohur me Tomin edhe. Si konkurencë, do më thënë, edhe ato ishë njërë me bashkëshortët dhe bashkëshortët. Tomi të rego të vërtetën, sa vetave u shkrajën atë, sa gocave u shkrajën atë periudhë. Jo, nuk e marrë mëndë. Tu e ta një ose e kështë bërë që banë. Shkëpyre që që bërë ju shtu, edhe në marruar, më këto të regohen. Si kjo, gjithmoni e në rëzit, nuk ka rëndësi, asni, Tomi, asni, vetëm mua, vetëm bën pak përshtypje në fakt çështja e internetit, çështja e Facebookut, sepse Tomi si do që tjetë është ekspert i IT, e merret me internetin e tjere tjere. Ti jo, ti ke tjetë lloj profili. Jo. Unë këtë kuptoj që është te kompjuteri, let lidhet me një vajzë nëpërmjet kompjuterit. Po ti? Unë kam qenë fakt natyrë introverte dhe nuk është se dilja shumë, apo frekuentoja shumë lokalet, apo... Jetën e natës e këto. Nuk kam qenë shumë e fokusuar të mësimet, të shkolla, dhe... dhe kur shkoja në shkollë nuk është se e kisha fare mendjen për një lidhje apo fare, dhe më thënë, ndoshta ka qenë një vënd i mirë ku unë të krijoja një kontakt me një person. Jo se e kisha si qëllim, por ashtu qëlloj edhe. Në qëlloj mirë. Ne kemi disa kolazhet e përgatitura në fakt, edhe për Elonën ato video që ajo bën specifikisht, dhe realisht është për të ndjekur Elona në Instagram, të pak në Instagram, dhe saj se është fantastike. Unë të ndjekim disa video të Elonës dhe më pas të kemi për video në të dyve edhe në vazhdim. Okej. Shumë bukur kjo. Pajs me humor. Është shumë bukur. Është janë të vërteta të thona me humor. Janë shumë të vërteta. A, ty ka dhimbje broda, në fakt, e vërse se me thëmë humor, dhe më ka shumë dhimbje. Dhe këtë videot kanë shkuar, kanë ka për shumë klikime, shumë views, apo jo. Dhe në 1 milion view kanë shkuar. Si ma kishe Instagramin? Elona Bakilo. Të të ndjekim live, se që ka shkuar. Se kemë bajte më bjemërin tënë? Dhe qëfar mendimi ka Tomi për këtë? Në Tomi është shumë open, kështë nuk është... Në fakt, para ishte të ndroja kartë identitetit, pasaportën, dokumentat, tjerë, pastaj nuk e di si kur doja të mbaje në bjemrin tim, ndihesha më mirë, ndoshta në një moment të dytë edhe mund të ndryshoj, por për momentin...
Ose mund t'i bashkë të dy. T'i bashkë të dy. Pasë të mandë të dy. Kemi se janë këtu me dy emra, Shahini, Mustafa Raj. Edhe kjo e kartë gjatë. Kupton domethënë është Shahini, Mustafa Raj, kështu që e keni si shembull. Mirë që ka emrin e shkurtër. Imagjino të kishte. Të kishte dhe emrin e gjatë. Do të thonë se tani sa vështirë është si ja bën ti. Tomi, duke qenë se këtu në studion ton ka ardhur dhe ka nxjerr gjithë palarët e shqiptarëve që kë kërkojnë dhe kë kërkojnë më shumë në gjithë Shqipërinë. Tani tek ty, funksionon kjo që Tomi të fusi pak duart në Instagram, pak në TikTok, pak. Ka vënë një chip aty që jo Instagrami im. Të monitorimit ose të ndihmës që mund të bëj për sponsorizime, për promovime, për realizimin e videove. Atë jep këshilla. Jo, sepse un këtë gjë e kam me pasion dhe kjo gjë ka lindur kur un linda vajzën dhe isha me leje lindje, aty fillova të bëj disa foto dhe video. Vajzës edhe djalit dhe aty lindi se pasion dhe unë aty kuptova që unë këtë gjë e kam me pasion, edhe montimin e videove, edhe krijimin e kontentit në Instagram. Kështu që nuk është se as nuk ndërhyn, sigurisht që kur kam nevojë për ndihmë për të filmuar apo ashtu është shumë i gatshëm dhe për të qenë ai prezant tek videot e mia, që është nder i madh për mua. Kështu që po, për këtë pjesën jam shumë e lumtur që më ndihmon. Por që jam e lirë dhe nuk është se asnjë moment më thot se çfarë të postoj apo pse duhet ta postoj sepse jo, kështu që. Jo, e kishim më shumë në sensin që Tomi di të gjitha rregullat se si të kapësh klikime, se si të jesh. Në sensin e IT llokut. Po, nuk është se unë, domethënë e bëja atë gjë për klikime. I merr gjithmonë informacionet në mënyrë të pavetdijshme, duke diskutuar unë me motrën që jemi në ndjenjën gjë dhe edhe blen nga këto informacione. Sot opë dia thotë. E dia, e dia se shikoj se. Ti ndërkohë duke qarë hallë. Po, tani ta mërë të mëndje shko, si është jeta në një farë mënyre, por të bësh një përmredje, ti qonë një ftesë një vajze, e hejsh ftesën e qonë prapë, bën haj për një vit, dhe kryon të rastësit, sepse si pas kërkimeve që ti bën edhe ato sërë, kryon të rastësit për të atakuar këtë vajzë. Dhe sot jeni prindër të dy fëmijëve të mrekullueshëm. E me ndonë këshu, e si e të gjitha në përmëndë se si ka ardhur jeta juaj deri tani. Me thënë drejtë, nuk e mendoja që do shkon të këtu biles, edhe kur u lidhëm në fillim, isha akoma skeptike, thosha, a do jetë ky baba i fëmijëve, do të thonë, nuk e besoja. Po si ka qenë propozimi? Sa romantik është Tomi? Se e njohim format shumë zero. Zero. Është IT dhe është një shumë zero. Nuk ka, por unë gjithsesi nuk është se kam qenë ajo goca që doja këto lulet apo këto. Mos më thuaj që të ka shkruar mesazh. A do lidhemi bashkë? Jo, nuk ka pasur fare në fjali atë. Dyre më puse, thash, okej, po tani qa jemi? Po, pëse qa do t'i thash? Direkte në temë. Do i botek. Kështu që... Ok, thashëm që kemi të lidhë. Se dje që ishte lidhë e kështu, thashë, po mirë hajde. Se se po prisja një ullje e kështu. Por jo s'ka të nga të fare. Këto vite që po shohemi nga Dasma? Nga Dasma, po, a ishte vite Dasmës. Kishe vesh tuta, ishin tuta ato? Jo, ajo ishte pre Dasma. Ajo ishte me shëqërin, me rinin, sepse ishte dhe një Dasmë tjetër që isha më seriose në veshje. Ishte që ishte kostumi, që ishte në shumë. Hajde, bashkë, po, e një shënjë dhe një shënjë. Të të kilë që më pakë, dhe shka tjo. Qëfare më banë? Tani, do ju shfrytëzoj pak për të dhënë disa këshilla, për ata që janë duke në ndjekur në përmjet ekranit. Ju jeni një çift i cili jeni... Na përdor dhe ne këtu, s'ka. Edhe brenda ekranit, po, okej. Ju jeni një çift që jeni shumë mirë, që shkoni shumë me njëri tjetrin, që sigurisht keni një jetë shumë normale, si gjithë të tjerët, ama dashuria juaj ka lindur nga rritet sociale dhe sot, pas kaq vitesh, vazhdon të jetë fortë. Dhe unë dua të di çfarë ban një çift për një kohë kaq të gjatë. Me dy fëmijë të vegjël, së bashku. Nuk është se ka një regull, apo një formull, absolutisht. Besoj që realisht se oke, është shumë e konsumuar dhe shumë e thonë. Ka feeling, ka që. Feeling po, po është edhe deri diku liria që... që i japim njëri tjetër, ndoshta Tomi do të desh një vlerë i fare. Por që është relative, është relative. Unë jam shumë një qizhë me sikletë me të. Unë jam gëgja liri, dhe më thëmë e time. Ta shë i parë në time. Por që pjesa, besoj që pjesa liri, sëse, mos të... Se kjo ishte, kjo e kishë atë, ishte perlë. Që është ja liris, pra, praktikisht liria e shumë rëndësishme. Parimisht. Parimisht. Tani, më thuaj ti opinionin tënë, si pas të e qëfarë? Jo, unë të thashë, është
ç'është feelingu, unë nuk është asnjë një gjë që e shpjegoj dot. Unë nuk e shpjegoj dot. Feeling, sepse ky thot, kjo ka një mizeza thot. Po hajde, kam ato feeling, hajde. E justifikon gjithë pjesën tjetër. Justifikon. Prandaj e tha këtë, ndërkohë që ka goxha elemente, më thon sigurisht, por edhe në si te kanë më faqe të ndërpres, si te kaloni zënkat, sepse kam përshtypjen se gjithë çiftet e tjera të kësaj bote edhe zihen me njëri tjetrin. E, në fakt, besoj, më justifikoni që unë zihem me grua. Dhe juve, apo ju rëshpi tuaj. Familje jemi dhe ne. Rregulli është që burri do të kërkojë falje. Kjo, do të thënë, sado që kushtoj që ka fajin, thonë një falje. Më fal tani, pse duhet të jetë ky rregulli? Po, sepse ai pyetje bën më. Po një sekondë, po unë pra të pul paguam për pyetur. Po jo këtë lloj pyetjesh. Po sepse femra ka gjithmonë të drejtë, domethënë, me veten, me Elona më pëlqej ke shumë ti. Po, shumë unë kam dakord të bëj gjë, do të lëndë. Mund ta vazhdoj të diskutoj. Është vërtet omi që ti kërkon gjithmonë falje. Jo, thjesht nuk e vazhdojmë më diskutimin. Dhe kjo është një mënyrë falje. Po, dërzohet. Dërzohet. Edhe unë aty mendoj që e kam fituar betejën, kështu që. Okej. Siç duhet. Po marrëdhënien me Vjerën pas një video, ishte një ndër videot e tua vetëm pak me Vjerën. Po, ne jemi në shtëpi, ne bashkëjetojmë bashkë dhe të them të drejtën që ndim aq e madhe për mua si person që kam një profesion shumë të ngarkuar, kam një jetë shumë intensive. Dhe deri në orën 5-6 mbasdite unë duhet jem në punë. Dhe është një ndim shumë e madhe dhe realisht jam shumë e fat që e kam. Vjerat janë dashuri, hisheni ato mendime në kokë që keni pas stereotipet. Nga Bora e kam dëgjuar këtë dhe nga Elona tani. Po. Jo, ka shumë njerëz. Realisht edhe vjera dhe mamat janë një thesar shumë i madh, sidomos për epokën ku ne po jetojmë. Kanë qenë gjithmonë dhe janë dhe do jenë gjithmonë. Në vërtetë. Pa diskutim, pa diskutim. Shumë vërtet. Mesazhe shumë të bukura sa historisë të dashurisë. Dhe për herë të parë pas dëmit heshtur se herë të tjera nuk pushon se folur. Po pra. Po pra, Tomi sot është shumë, sot është bërë dëgjon. Rri. Po është tematikë që është tematikë që nuk ne nuk duhet të flasim fare, vllaç. Rrim dhe dëgjojmë. Tomi, sikur kishte një kputë sot. Do të bëja këtë. Jo, nuk jam ashtu. Ja, ja, sa pse ka. Unë mendoj që është vërtet ishte vërtet një kënaqësi e madhe që ju kishim, nëse s'keni diçka tjetër goca. Ishte vërtet një kënaqësi shumë e madhe që ju kishim në program, edhe që njohëm historinë tuaj. Komplimentet e mia për videot janë shumë të bukura. Faleminderit. Janë shumë domethënse mbi të gjitha, pra nuk janë. Shiko, mendoj që ka disa kontente ose përmbajtje në internet të cilat mund të jenë fan, po ka një përmbajtje shumë të rëndësishme dhe mesazhe shumë të rëndësishme. Mas sa pash, vizet tuaj kanë. Po, edhe për të më ndjekin sepse janë target grupi mamave me fëmijë dhe të gjitha thonë gjin veten. E gjin gjithë. Mendova se isha vetëm unë, po ndërkohë nuk është ashtu, jemi të gjitha në një varg, kështu që. Kështu që edhe me Tomin u gëzuam shumë që e pam në një prizëm tjetër, valla, edhe që nuk mohelem ishte gjë. Ka problem, unë e mirë kuptoj. Po, nuk ishte tematika ime. E marr vesh, nuk e mirë kuptoj, unë jam njeriu më mirë kuptues të këtë çaste. Mjaftoj ajo. Aq pra. Do fai gjithta. Okej, do shkojmë, do ta mbyllim këtë pjesë të programit me You Are The Reason, një super këngë, dhe më pas rikthehemi për pjesën tjetër. Faleminderit për programin. Faleminderit. Pas pak.